Përshëndetje miq të dashur dhe mirë se erdhe sërish në kuzhinën time. Për sot do përgatisim mafinsa me shijen e portokallit, ose ndryshe mund t'i quajmë keka të vegjël. Janë shumë të shijshëm dhe sidomos fëmijët i adhurojnë. Është një recetë shumë e lehtë me përbërës shumë të thjeshtë. Dhe për të gjithë ata që e kanë të vështirë për të bërë matjet, matjen gjithashtu duhet rregoj dhe me lugë. Dalin shumë të buta dhe mund ta përgatisim shumë lehtë vetëm për 5 minuta kohë pa patur nevojë për mikse. Le të vazhdojmë me përgatitjen. Në një tas të thellë të shtojmë 5 lugë të gjellës me gjalp të shkrirë, që është 50 gram gjalp. Gjithashtu 4 lugë gjysë të gjellës me sheqer, që është 75 gram. Me matjen që po bëjmë mund të përgatisim 7-8 mafinsa. Nëse doni të përgatisni më tepër, mund t'i dyfishoni ose trefishoni masat. Pra mund t'i përshtatni sipas nevojave të juaja. Dhe gjithashtu nëse nuk konsumoni dot gjalp, mund të shtoni të njëjtën masë me vaj ose me margarin. Dalin gjithashtu shumë të mira. Të vazhdojmë dhe e përzijem 2-3 minuta me gjalpin, derisa sheqeri të shkri plotësisht. Mund të sish gjalpi të jeti ngrot që të shkrin më shpejt sheqeri, por kujdes mos të jeti nxet. Dhe tani të shtojmë një vezë të plot në temperatur ambienti. Do vazhdojmë dhe e përzijem sërisht mirë. Do na nevojitet lëkura e një portokalli, mund ta grim në rende në këtë mënyrë. Dhe gjithashtu do shtrydhim blengun e gjysmës së portokallit, që ishte afërsisht 4 lugë të gjellës. Do vazhdojmë të shtojmë dhe portokallin dhe do e përzijem sërish mirë. Një lugë të gjellës me kos. Një pako me vanilje sheqer, mund të shtoni çfarëdo lloj vanilje të keni në shtëpi, nuk është e nevojshme të jetë vetëm sheqer. Dhe tani do sitisim 6 lugë të gjellës të plota me miell, që është afërsisht 120 gram. Miellin do e shtojmë duke e sitisur pjesë-pjesë, duke e trazuar që mos të na mbeten trupa. Miq të dashur, nëse ju pëlqen receta tek këtij kanali, mund të regjistroheni duke shtypur subscribe dhe t'i ndiqni në vazhdim. Gjithashtu mund të aktivizoni dhe zilen që sa herë të nxjerrim receta të reja ju do të informoni në anë të ziles. Do vazhdojmë duke sitisur dhe pjesën tjetër. Është shumë e nevojshme ta sitisim miellin në prambëlsira, sepse nëse e keni vënë re kur nuk e sitisim miellin, me shumë mundësi mbeten disa trupa të vegjël ose ndryshe kokoriza, të cilat nuk treten. Dhe tani do shtojmë një lugë të kafes me baking powder, pra fryrës prembëlsira, dhe një brez me kripë, pra shumë pak. Si që shikoni, brumi duhet të marri këtë masë, pra të jetë i trash, mos të jetë i hollë. Do e shikoni dhe vetë, nëse brumi nuk ju del kaq i trash, mund të shtoni dhe një lugë më tepër me miell, sepse miellët janë të ndryshëm, pra nuk janë të njëjtë dhe disa thithi më pak lagështi. Do na nevojitet një tepsi për mafinsa, ose mund të përdorni nga këto letra përpjekje të cilat janë kastile për mafinsa, pra sipas mundësive. Dhe tani do shtojmë na një lugë të plot, duke e ndihmuar me lugën tjetër që të rrëshqasi brumi. Pra në këtë mënyrë, është tepër e lehtë. Në këtë pjesë pra duket dhe trashësia e brumit që duhet të ketë, pra vijeni pak re. Kam shumë dëshirë që recetat që unë prezantoj t'ju dalin njësoj, dhe ndaj po i shpjegoj me intësi. Tani do na nevojitet çokoladë bardhë, nëse keni dëshirë mund t'a shtoni, mund të shtoni gjithashtu dhe çokokrem Nutella, pra mund të veproni sipas dëshirës. I kam prerë çokoladat në kubik të vegjël, dhe do i vendos sipër brumit me kujdes, pa i shtypur fort. Nuk duhet që çokolata të vejë në fund të brumit, që gjatë pjekjes mos të na dali poshtë.
Dhe tani sipër do mbulojmë çokoladat me një lukë të gjellës me brumë. Pra siç e shikoni, mbushjen duhet ta bëni të tillë që të mbetet pak vend bosh, që gjatë ardhjes mos të derdhen. Sidomos për ata që nuk kanë një tepsi të tillë, duhet të kujdesen akoma më tepër sepse tepsia është një ndihmë e madhe që nuk i lejon që të derdhen dhe të prishen. Ja ku i përfunduam, tani vazhdojmë të pjekim në furrë të paranxehur 180 gradë për afërsisht 20 minuta. 15 minutat e para mos e hapni në asnjë mënyrë derën e furrës, që të mpiksen mirë dhe mos ta humbasin volumin. Dhe pas pjekjes do i largojmë direkt nga furra. Janë shumë të vogla, nuk kanë nevojë të kullojnë, sepse me nxehtësinë e furrës mund të thahen. Sipër mund t'i konsumoni thjesht, gjithashtu mund t'i sprekasni me sheqer plur, nga që fëmijët mi kanë shumë qef, sipër do shtoj disa sheqer ka shumë gjyrshe, ndaj i leva dhe me mjalë që të kenë mundësi të ngjiten. Të dashur miq, ja ku përfundoi dhe receta jonë e sotshme. Nëse ju pëlqeu receta, mos harroni të bëni një like, sepse në këtë mënyrë ndihmoni kanalin ton që të rritet dhe që ne të vazhdojmë t'i ndajmë dhe t'i postojmë recetat me ju. Ju faleminderit që ndoqët videon. Ju uroj shëndet dhe bashkë miru dëgjofshim në recetat e radhës.